Gjithse ka 6 vjet që ka vdekur, ky qen flet çdo natë mbi varrin e të Zotit dhe askush nuk e gjeti derisa e kuptuan ku ishte. 6 vitet e fundit, një qen i quajtur Kapitan ka fjetur në varrin e pronarit të tij çdo natë. Pronari i tij Miguel Guzman vdiq në vitin 2006 dhe kapitani u zhduk pak pasi familja mori pjesë në shërbimet e varrimit. Ata kërkuan kudo dhe vendosën fletushka për ta gjetur atë, por askush nuk e kishte parë atë. Një javë më vonë, disa njerëz që ishin në Varreza në mbrëmje, vunë re që kapitani po vinte në varrin e pronarit të tij dhe ata kontaktuan rojen e Varrezave. Varrezat e njoftuan familjen që menjëherë erdhi dhe e mori në shtëpi. Por çdo natë ai qante dhe dilte nga shtëpia dhe nuk kthehej në të deri në mëngjes. U zbulua më vonë se kapitani ecte 3 milje për të shkuar në Varreza çdo natë, që të ruante varrin e të Zotit të tij. Janë bërë 7 vite tani. Varreza nuk i mbyll portat derisa ai arrin çdo natë në orën 6. Ai fle aty gjatë gjithë natës, duke ruajtur varrin derisa portieri të hap portën në mëngjes.